18 vjeçaria Ketjona Ibrahimi, e cila humbi jetën pas operacionit në spitalin e Elbasanit, pësoi arrest kardiak. Shefi i spitalit kirurgjik Alban Hoxha i tregoi ABC News procedurën e ndjekur me vajzën. Ibrahimi fillimisht u shtrua në spitalin e Gramshit me dhimbje barku dhe të vjella. Pasi mori mjekimet e para atje dhe nuk pati përmirësime, u dërgua në urgjencën e qendrës spitalore Xhafer Kongoli në Elbasan. Gjatë konsultës u dyshua për hemoragjinë vezore dhe organet e riprodhimit, por pas kryerjes së operacionit nuk u gjetë çrregullim në këtë pjesë të trupit. Mjekët konstatuan në pjesën e barkut një sasi lëngu, për këtë qëllim u kërkuan ndihma e kirurgut. Mjekja J. Maksuti kërkoi pastrimin e lëngut dhe futi 18 vjeçaren në reanimacion. Për afro 6 orë pacientja ka reaguar mirë, ka komunikuar edhe me familjarët, por në orën 20 të së shtunës ajo psoi arrest kardiak. Pasi doli në operacioni mirë, mirë ishte, dhe më thënë filloj përmendi, erdi një infermjere tjetër që do të kontrolonte. Filloj të ndronte, të pastronte plagën që ta shikonte, dhe më thënë të pastronte atë që kështë kulluar. Aty pasta ajo hapi sytë me njërë dhe aty ndodhi gjithë shka, nuk u përmend më. Nga të dhënat e parat ekspertëve, shkak për vdekjen ka qenë tromboembolia pulmonare ose mpiksja e gjakut në mushkëri, një patologji kjo e shprehur në shumë pacient. Megjithatë, fjalën përfundimtare do e japin ekspertët mjekoligjor në Tiranë. Mjekja vazhdon punën normalisht në spital, kurse policia, menjëherë pas denoncimit të familjarëve, e procedoi atë në gjendje të lirë.